Famílias kultur. Famílias shumë shkëlqyer, me thënë drejtën, nga ka shoku. Ska siguri e shpirt. Kjo pra o siguri e ajteti puno për hirë, puni zo popi me buk, i ushen barku, në frymën i magja, vje puni s'le. S'te lena, kushtë të mbron? Kërë pri, ja, kam qef me punu, për që puno ashtu? Me thonë të drejtën, erdi një makinë policie, se o kam shpina të mapa. Falë. E sirena policisë mora qunin, se kam dhe unë biznes aty, dhe s'lenë, më së më falë për zotë, mas nuk përno atë u Shqipëria, shumë e fështirë. Në haldë vetë, në pondë vetë, këtë dole më në balkon, në, no, më shtu me polici. A nuk o ka të rumesni? Pa, ata kanë qenë shumë njerëz të mirë, punëtorë, të rëto koj që kanë erdhur këtu, ata kanë qenë shumë punëtorë. Shikonin punën e vetë, njeri nuk u trazonin që të bërë një keqë, shkonin vetëm punën e vetë. Shumë keqë e pësuam, e dërgjuam, në erdi shumë keqë, se tashi janë edhe prinder, fëmijët i kanë, e shoqja ka qenë e smurë, ka e që një smundje shumë të rendëm, ajo, edhe prapë tashi e shkrejta kështë disi eshë një gjendje të rendë. Pa e shkrejti të shpëtojnë të pak në kërthonive për jetën e vetë. Po dhe i sa me që për dhe i lakmi nuk të vjenë, këtu gjithmonë ajo që i nje vjen, se së bi unë ty të bëj keq. Ata janë shumë të njohur edhe për që të hymë brenda. Se unë së të hy do të sinjo që të hy jashtë në tjetëri. Edhe këshu që